Arnesaj Hashim Thaqin, pastaj komandanti trupave të mbrojtjes së Kosovës general Agim Qeku, general Suleiman Selimi, general Musa Jashari dhe përfaqësues të tjerë të institucioneve të Kosovës, të shoqatave të dalën nga lufta e ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe mijëra qytetarë nga mbar Kosova. Ishte shumë prekës takimi Fatmiri Limajt me fëmijët e tij, të vëllezërit e tij dhe familjarët të tjerë. Që gjeta Kosovë. Që gjindemi anë këndrusri toksor milioni ju e them mirë se ju gjetëm. Të nderuar qytetar, vëzër dhe motra, kjo është partia Kosovës. Liria jon është fitoria juaj. Ne liruam sepse para së gjithash ju kishit besim në papajtësinë tonë.